Gango, pam, pam, tha gangua. Ca tak dola unë dha me pistolet, pam njoni, vap njoni, vap tjetri. Mirë, mirë, gangua i bërë realitet filmat o shoku, rrini, rrini ju. E pe gangua, i ka hap lufi nemit. Pam, pam, tha, me pistolet këtë dorë. Me pistolet me uj, lak, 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 lak. Sa i në dha, do dha, unë i prita me pistolet me uj. Pam njoni, pam tjetri. Qa tipi e? Qa dhoti e shoku? Rrini, rrini jo. Gangua. Rami, ça va? Oui. On est pas ici un peu avec quelqu'un. Après, va disco. Après, tout le pareil, bisous, jamais, jamais. Viens fumer cigarette. Do të kapësh. Ouais, ça va. J'arrive. Ok, Changer les habits. Ok, vas-y, toi douche. Et après, un peu, possible? Ok. Tek punë keni. Që iku dhe ky se pata që thonë, që? E. Asuni ja ku je, ja ku si je. Që ma keni? Krejt shqiptarët e din që sa më vdek familja. Vetëm futën Google, që? Që? S'keni nevojë. Na ardhë ke unë të të ma pyt pyetën mirë, a kupton? Se unë prej zorrë shta prej xhepit, unë ja shi motrën pjell. Le t'jenë trupa, kupton, të ketë qokë si qëtu, shpallat edhe dy herë më të mëdha se të mia, t'jenë më gjatë, se unë ja shi motrën ta ul burrin e ujë 2 metra ta ul në tokë. Ti shi rëp mu në pjell ty edhe ati. Ja u shi motrën bir pjelli. Nuk pyesë, nuk e mas unë thiken, jo ka zemra, jo ka fyti. Unë këtë ta kapi, ta kapi, ja shi motrën pjell. Pjella ropsha, ta keni qa karin. Ta keni rrujt karin, pjella. A po do të të Kosovës. A po, na ka therë të të Kosovës. Na ka flerë, na ka therë vllaznin tonë. Nuk kena ma këqyrë më në TikTok, kena me hek followersin. Inshallah pa e kap kush, pa e se haku jonë. Që nga i pës shqip, thash ta majnë të koj me ta. Hola, amigo. Hola. Atë shifsha, mos se bi. Atë shifsha racën pjellë, rëpshim, burri sa për na me flok. Më ardhë. Mos rritën të mos e kini. Hello, baby. Hola. Hello, where are you from? Qifsha rëp, ta qifsha motrën. Ti qifsha ta në rëp. Ta qifsha racën kurvë. Po të njëjta kurva më dali mu, ja qifsha rëp. I kam konsumu. A sa rritëm shkrit më, jepët ka nga Afrika, jepës për himen lejf, jepe kari, jepo pjeli. Jepo lesh, jepo preshi. Hola, Brazili. O, amore. Po të qifsha rëp në pjell, oj kurvë. Braziliane rëp qime. Eskort më burrape. Do kapësh 100%. Duken eskortët në fytyrë, mja shi motrën. Du në ka 150 euro rëpqimet. Mirë veni lodh tu, po du në ka 150 euro. 300 euro që ishe super pjellët në Barcelonë. A me gjallë që e ti e? A gjallë jetë unë kësha pjellë? Le, po ti si më fute këtu mua ti? E, si u futë, po vetë e qova ti, se s'ta futa unë. Ti vetë deshi ta futa. Po unë e kam çuar që hy hy vajte një orë. A, një orë, një orë, po një orë, po në momentin kur se pret ti ta fuson. Fol mirë, të lutem. Kalova një nga Madridi, kur ika nga Barcelona, thash ta fut që i të ngel, po vari leshin. Lesh, lesh, i vëllazë, ti s'qika për këtë muhabet. Hami më s'po kot moj vari karë, se qia rëp, vari karisë Madridi e. S'kalon qe, masë pa qi, qia rëp. Ju pshurrin se zak, ju hedhin shurrën për ftyrë. Albania po, o, ju pshurri na përftyrë. Qa boni kot? I tu qi si mushka me tuj, mos na boni kot sikur se dim, nëse s'jetojmë ne në pill kari. Na për Europë jetojmë, na për botë, ju qi fshari Europë. Qa na boni kot qa ju shqiptarët që sikur s'qini? Unë kam për t'ju qi motrat. Unë ju kam thonë, unë ku t'ju shoh të 200 euro, mram ishe shqiptarja, grekja, rëpqimja, me shoqe greke, tu fol me greket, tha kena shoqe shqiptar, kush e vëtë të punë me se saj? I thashe e shqiptare ti nuk fol të rëpqime, o të qifsha rëp, o i kurë, o ta qifsha familjesht, nosh, me bark si rëpqime. Si motër qime, në fytyrë ishte pak e lezetshme, si jam, qia modhe, për normal e rëpqime, se se qi njëri tjetër atë. Normal se se qin çunat e bukur shqiptar. Ka thënë për qi me këtë zë i zë një 2 metra i madh. Qia modhe me trem kur e shifshe. Ka thënë varikojnë qi ky se qa ka pillën e kaq si puset. Hello. You say hi my people? Hi, people! Where are you from? Hey. Po ta hong kisha pyll, you're so beautiful. Oh, people, shifshin people të mbyll. Fushin karin. I gara qera, si më qiva, mos ma qani live-in, si më qiva motrat. Qifshin people të mbyll, amin, do t'jeroj. Sa i ka ra vama Sami, do shoku qia e rëp. Ka harxhu 100 milion euro për qatë famë. Me 300 dhe. Gjaku jot nuk theret. Jena një Kosovë, Shqipni, aja vllai jon, është vllai jone, kam bo gabim se kam therë, more. Ishte kone dhe i ri, more djali, pashe familji, ishte kone edhe boksier. Shyqyr se kishte pas trupin e mirë, kishte pas muskuj se ka pshtu se me konë të kishte dek. Që atëherë ma kishte shi zoti nanën, kisha i në burg të jetën. Ju kërkoj falje krejt shqipeve të Kosovës. Ju bëj thirrë dhe herë, ju kërkoj falje dhe më bëni followersa. Më bëni followersa, se pa Kosovar nuk ka TikTok. Pa shqipet Kosovës. Ju keni pare. Ju keni vëmendje më të madhe na jepni ju, pa isha familji. I. Sa kam tall karin. Sa kam tall karin në këtë motrat. Siktir git. Oh. Vja, salut mon ami tot. Vja, di sauga. Vja, na buku fam. Po di o Albanaj. Albani e di përshëndetje. Hello, you're from Përshëndetje, Turkey? Përshëndetje. Përshëndetje princesë. Po se li li parti. Lyse Algérie e la PTC. La BTC. Ouais. A është kështu? No, mua e vetë si palë për tu. A është kështu berbero çuna është gjë i mirë, çuna goca, nuk ashtu nuk merret as me mas me budalliqe, rë. Me rëp shtëpie. Mua i di se tua gjysë travaje normal pa drog, pa sa, pa ja. Ja. Lui Libia për mariazh. Oui, për Rë, po tash kjo është mu martu goca, rëp shtëpia, as merret mas i gjë, nuk shet as bën, as do sherrë, kështu për shembull mu përzi me sherrë. A djali mirë. Respekte për Denisa, respekte. Sa i mirë, ti që the sa i mirë, ta qifsha familjen. Ku i ke ta qifsha tash? Pse e shkruajte këto? Pse e shkruajte ti qifsha ta në rëp? Ku i ke o travestite, o të qifsha rëp? Ta qifsha motrën pjell. Sa i mirë, s'ke nevojë ma shpreh me koment. Merri jam goj, po ç'a dush, tu mos ma shpreh mu. Se ti qiva rëp. Si i rëp qime mrami, të të në Greqi, një është nosht, ishte me një zezak, me një pjell modhe. Y qifsha rëp i thash, se më tha të shoq të veta, kjo është shqiptar, të fol me të shoq të veta. Ajo shqiptar nuk flis të rëp qime, se më njefte. O qifsha motrën, o i kurv i thash. O qifsha familjen. S'fol të rëp qimja. Njefte më normal pidhja rëve, ka thonë të më ti gjeneroj kjo mami mos i foli. Tu put me zezak e rëp qimja. Ja, shia të motrët në pjell. Na ke mungu e tjerë e botra. Se si t'ja po jom pa ju nuk e ti. Se ti shkoj në Shqipëni, më po më kam më rrujt kare, atje sa të ndroj pasaporta, gjanat. Sa ka inat, nuk kam inat, ju në rëpqim. Mu vjen inati pse shkon qjet me të zi rëpqimja. Se s'më ha kaj mu se kurva Shqipëri e ka sa rëpqime. U vetëm erdhi inati se e pash rëpqime, na kupton tha të shoqët e veta si ishin greke. Tha jena nga Greqia, tha i thoshem nga Shqipëria, këtë shoqë tha kena nga Shqipëria. Ishte u puth me zezak. I thosha je shqiptare, s'po fol, do të qifsha rë prej kur. Po qifsha familjen i thash. S'fol të prapë për qimja. Ha mu kaj me marrë mu i nati. A ishte e shnosh të karë. E si ishte në i farë pilli. Qa karash? I think so. Yes. Like, because here it's just like, okay. Do hong shua pjellin. Shumë shpejt kena me të kap. O të jenë dita shumë shpejt. Shumë shpejt kena me ta thith karin. Me gjithë bole. Tu më keni. Se keni thonë njerëz se të me lejf hapje, po këni, jo po, s'po hy më mlaj. S'hy unë që shtu, kur t'i kem punë tonë, ta man hy. Kur s'jam mirë, s'jam mirë, ju qif sharëp, se një mësu keq të më pa 24 orë. Ato më kishti qia motrën pjellë i kam sakatu dur. Pa vjet dita mërë vjen ju qifsha motrat. Edhe me mërë në policit jeni, jeni pidha rupsha, si shqiptar, si kosovar, njësoj jeni. Edhe merrni policin. Edhe merrni policin. Alo, policia, po, do të me arrestu njënin fjalë. 3,000 people here. Hello. Ju vetëm tini, alo policia, me ardhë që ju qifsha, ma lan policin, me ardhë më morë drejt për drejti me mu. Ju qifsha racat. Një herë pje në unë lesh, po mërë Armet, më ta qifsha motrën. Rritin ndjek 3600 vet, 800 vet ndjekin, po më ta qifsha motrën. Një herë, pa dhe pra ju qifsha rë, pse s'po vini? Unë pju shaj gjithë ditën juve, kushërive t'juj. Se si pini kushëri, keni ja 200 shqiptarë, i keni qëtu në Lisbon. E di këtë shqiptarët ku jam qëto. Këtë shqiptarët e din, e din që ven anë e motër me sy myll vin. 200 shqiptarë i ke qëtu të sigurt në Lisbon, që janë meshkuj që kanë punë të veta. Parë të motrat. E di bën mirë se ku jam. Edhe thojnë që kari është, si rria, kupta nuk i ha kari tek pull. S'kam as mbështetje shqiptarësh as i gjo. Ma ardhë rëpqima, mi lujt kom. Mos me pasi pidha nanë kot. Mi qifsha motrat, po të na pyet pyetën mirë. Se kur merresh me mund të, nuk vin hiç me më thonë mu, ki më ron hun lesh, kena me të kap, kena me të bo, të marr policin telefon, ato se jam pidha nana e shokëm që se kanë gjo me mu vin, edhe përplasën me mu, nuk rin të ba me komente, ju bëni me komente, ju të hajni karin. Pa ne janë gjithë si puna juj. Ki më ron hun lesh, një herë më bjen hun lesh, kanë me të kap, me ba me të pakun, kanë me të vra, kanë me të pre, këtë qështu janë si puna juj, me të thanë, me të ba, me kot, me komente. Na keni rrujt karin. Nërë su shiva motra. Ma të shiva. Sa u trem që ajo. Ja, ka lunë dhe këta. Që policia? A she që makine? Skoda, a shoku, qia motre. Makine 2001-shit. A babe, hajde policia, hajde. Yeah.